Mirëmëngjesi dhe mirë se vini në emisionin tuaj të përditshëm Zgjohuni me ne. Data sot shënon 7 dhjetor dhe ne si çdo ditë tjetër do të udhëtojmë pas në histori. 7 dhjetori është dita e 341 e kalendarit Gregorian. Kështu që deri në fund të vitit kanë mbetur edhe 24 ditë. Ngjarje 1917 LPB, Shtetet e Bashkuara i shpallën luftë Austro-Hungarisë. 1941 LDB, Kanada i shpall luftë Finlandës, Hungarisë, Rumanisë dhe Japonisë. 1972 Apollo 17, misioni i fundit Apollo për në Hënë, u lëshua. Ekipi bëri foton e njohur si me Mary Kaltër, pasi që u larguan nga Toka. 1975 Indonezia pushtoi Timorin Lindor. 1993 Udhëtari Colin Ferguson vrau 6 njerëz dhe lëndoi 19 në Lirë në Nassau County, New York. 2001 Albin Kurti pas një presioni të madh ndërkombëtar lirohet nga burgu i Posharevcit. 2005 Rigoberto Alpizar, udhëtar në American Airlines Flight 924, i cili pretendonte gjoja se ka bombë, u vra nga Air Marshallët në Miami International Airport. Lindje 1545 Lindi Henrik Stuart, mbret skocez. 1801 Lindi Johann Nestroy, komediograf dhe aktor austriak. 1928 Lindi Noam Chomsky, filozof i SHBA-ve. 1942 Lindi Carla Thomas, këngëtare amerikane. 1947 Lindi Oliver Dragojević, këngëtar kroat. 1949 Lindi Zeqir Demi, doktor i pedagogjisë shqiptare nga Kosova. 1873 Lindi Willa Cather, shkrimtare amerikane. 1984 Lindi Robert Kubica, ngasës polak i Formula 1. Vdekje 1906 Vdiq Eli Dokurmum, jurist zvicerian. Pearl Harbor përflaket nga lufta. Një mëngjes që ndryshoi botën kur avionët japonezë sulmuan bazën detare amerikane në Pearl Harbor. Ishte ky akt që e futi Shtetet e Bashkuara në Luftën e Dytë Botërore dhe shënoi një kthesë historike për njerëzimin. Në vitin 1972, misioni Apollo 17 u nis për në Hënë, duke u bërë udhëtimi i fundit njerëzor drejt satelitit tonë. Ky moment përfaqësonte kulmin e ëndrrave të njeriut për të eksploruar universin. Në vitin 1988, një tërmet i fuqishëm tronditi Armeninë, duke zhdukur qytete të tëra dhe duke marrë mijëra jetë njerëzish. Kjo tragjedi na kujton forcën e pamëshirshme të natyrës. Në vitin 2001, dita e aviacionit civil ndërkombëtar, sot kujtojmë edhe rëndësinë e aviacionit në lidhjen e popujve dhe zhvillimin global, një festë për ata që i bëjnë qiejt tanë të sigurt dhe të arritshëm. Në vitin 2016, me miratimin e një projektligji të rëndësishëm, Gjermania hodhi një hap të madh përpara drejt një të ardhmeje të qëndrueshme, duke promovuar energjinë e rinovueshme dhe ruajtjen e planetit. Në këtë ditë kanë ardhur gjithashtu në jetë dhe personalitete që kanë ndryshuar historinë me talentin dhe veprat e tyre. Gian Lorenzo Bernini i vitit 1598, një mjeshtër i artit barok, që skulpturoi dhe ndërtoi përjetësi në çdo vepër të tij. Në vitin 1973, shkrimtarja që na dhuroi histori të paharrueshme të Amerikës rurale, Willa Cather, duke fituar zemrat e lexuesve dhe një çmim Pulitzer. Në vitin 1928, Noam Chomsky, gjuhëtari dhe filozofi i guximshëm që na mësoi të mendojmë ndryshe, duke formësuar mënyrën se si kuptojmë gjuhën dhe politikën. Në vitin 1949, një zë unik, një frymë e lirë e muzikës dhe artit, Tom Waits, që na ka dhuruar këngë për zemrën dhe shpirtin. Në vitin 1989 vjen në jetë Nicholas Hoult, Aktori britanik që ka magjepsur audiencat me rolet e tij në filma epikë, Por çdo ditë kujton edhe ndarjen nga jeta e njerëzve që ka lënë pas një trashëgimi të fuqishme. Do të kthehemi pas në kohë në vitin 43. Ciceroni, oratori legjendar i Romës që u vra për fjalët e tij të guximshme kundër tiranisë. Në vitin 1815, Michel Ney, gjenerali i pathyeshëm i Napoleonit, i cili humbi jetën, por jo lavdinë, pas disfatës së perandorit. Në vitin 1930, karikaturisti që na bëri të qeshim dhe të mendojmë me makineritë e tij qesharake dhe gjeniale, ndërron jetë në këtë datë. Po flasim pikërisht për Rube Goldberg. Në vitin 1985 na la gjithashtu Robert Graves, një poet dhe romancier i madh që u zhyt në histori për të krijuar vepra të shquara. Në vitin 2011 kemi ndarjen nga jeta të Harry Morgan, aktori që na bëri të qeshim dhe të qajmë në ekranin e vogël, duke u bërë një figurë e dashur për breza të tërë. Tani do t'ju ftoj të ndiqni rubrikën Ne dhe Shëndeti. Sot kam përzgjedhur për të folur rreth vlerave ushqyese të kastravecit. I pasur me vitamina dhe minerale, kastraveci ofron veti të shumta të dobishme dhe gjithashtu është veçanërisht i përshtatshëm për të gjithë ata njerëz që duhet të mbajnë një dietë të kontrolluar. Hipertensioni Falë përmbajtjes së kaliumit, konsumimi i rregullt i kastravecave është në gjendje të favorizojë eliminimin e lëngjeve të tepërta me një efekt të dobishëm për presionin e gjakut. Ata janë pastrues dhe diuretik. Kastraveci është i pasur me ujë dhe kalium, pra një aleat i shkëlqyeshëm për hidratimin e trupit dhe për të kundërshtuar mbajtjen e ujit. Kastravecat gjithashtu ndihmojnë në pastrimin e trupit dhe eliminojnë toksinat dhe substanca të tjera. Parandalimi i gurëve falë vetive të tyre pastruese, ato pengojnë formimin e gurëve në veshka. Konsumimi i rregullt i kastravecit ndihmon në uljen e niveleve të acidit urik, duke lehtësuar procesin e shërimit të artritit, një sëmundje e dhimbshme që shkakton inflamacion të nyjeve. Ato ju ndihmojnë të humbni peshë. Pasi acidi tartarik i tyre është në gjendje të ndihmojë në humbje peshe, pasi parandalon shndërrimin e karbohidrateve në ind dhjamor. Ato kundërveprojnë me radikalet e lira. Ky veprim është i mundur falë pranisë së antioksidantëve si vitaminë C, beta karotene, luteina dhe zeanthina. Kolesteroli i ulët. Kastravecat përmbajnë sterol, substanca të cilat ndihmojnë në kundërveprimin e kolesterolit të lartë. Për këtë arsye, konsumimi i rregullt i kësaj perimeje promovon mirëqenien kardiovaskulare, ndihmë kundër diabetit. Kastraveci nuk ka fare karbohidrate dhe është i pasur me fibra dhe për këtë arsye ai ndihmon për të mbajtur nivelin e sheqerit në gjak të ulët, shumë e dobishme në rastin e diabetit. Zbut dhimbjet e kyçeve. Ai gjithashtu ndihmon sytë tuaj. Vënia e kastravecit mbi sy është diçka që ne shohim shpesh në qendrat e bukurisë, por ka një efekt mjaft pozitiv tek sytë. Kastraveci ndihmon kundër diabetit, ul kolesterolin dhe kontrollon tensionin e gjakut. Lëngu i kastravecit përmban një hormon që i duhet qelizave të pankreasit për të prodhuar insulinën, e njohur për të mirat që sjell te pacientët me diabet. Kërkimet kanë treguar se ata përmbajnë dhe një përbërës që ndihmon në uljen e kolesterolit. Kastravecat përmbajnë shumë fibra, kalium dhe magnez. Këta përbërës veprojnë për rregullimin e tensionit të gjakut. Ndaj kastraveci është i mirë për trajtimin e tensionit të ulët, por edhe të lartë të gjakut. Ata përmbajnë vitaminat A, B, C, K, si dhe minerale si mangan, bakër, kalium dhe magnez, që janë të rëndësishëm në krijimin e një sistemi imunitar të shëndetshëm. Dhe kur trupi dhe sistemet imunitare janë të shëndetshme, shpesh kjo reflektohet në flokë, thonj dhe lëkurën tuaj. Përveç kësaj, ato janë të pasura me silic, e cila është e nevojshme për zhvillimin e indeve të forta lidhëse të shëndetit. Përmbajtja sulfurike është gjithashtu çelësi për të ndihmuar rritjen e flokëve të shpejtë dhe të fortë. Sipas një artikulli të botuar, squfuri ka aftësinë për të formuar lidhje të forta që kontribuojnë në flokë të shëndetshëm. Përmirëson tretjen. Siç përmendëm në fillim, kastravecat përmbajnë nivele të larta të ujit dhe fibrave. Së bashku, këto dy lëndë ushqyese thelbësore ndihmojnë në lëvizjen e ushqimit në trupin tuaj, duke promovuar bakteret e mira në zorrë që të rregullojnë lëvizjen e zorrëve dhe duke parandaluar kapsllëkun. Kujdeset për shëndetin e zemrës tuaj. Është e njohur gjerësisht se nivelet e kaliumit ndihmojnë muskujt, nervat dhe veshkat për të filtruar gjakun dhe si rezultat ndihmon që zemra të lëvizë gjakun e pastër dhe të shëndetshëm në mënyrë më efikase. Në të kundër, hulumtimi ka gjetur se kaliumi shumë i vogël mund të kontribuojë në sëmundjet kardiovaskulare. Për biografinë e ditës së sotme do të flasim për Harry Morgan. Harry Morgan, një nga emrat më të dashur të ekranit të vogël, ishte aktori që për dekada të tëra na fali buzëqeshje, lot dhe histori të paharrueshme. I lindur më 10 prill të vitit 1915 në Detroit, Michigan, si Harry Bratsberg, ai nisi jetën e tij duke ëndërruar të bëhej avokat, por fati kishte një plan tjetër, të shndërronte një djalosh të zakonshëm në një ikonë të artit skenik dhe atë televiziv. Karriera e Harryt filloi në skenën teatrale, ku sharmi dhe humori i tij natyral nuk kaluan pa u vënë re. Në vitet 1940, ai hyri në Hollywood, duke nisur me role të vogla në filma, por personaliteti i tij i ngrohtë dhe i pashtershëm në ekran e çoi shpejt drejt sukseseve të mëdha. Por kulmi i karrierës së tij erdhi me serialin e famshëm Majori Sherman Potter. Në rolin e Major Sherman Potter, një komandant i mençur dhe babaxhan, Harry i dha serialit një thellësi dhe ngrohtësi të rrallë. Me humorin e tij të zgjuar dhe urtësinë e karakterit, ai u bë figurë frymëzuese për miliona shikues në mbarë botën. Roli i tij i dha një çmim Emmy në vitin 1980, një njohje e merituar për një performancë që do të mbetet përgjithmonë në histori. Morgan nuk ishte vetëm një aktor i shkëlqyer, ai ishte gjithashtu një njeri i thjeshtë dhe i përkushtuar ndaj familjes së tij. Ai mbeti një mik i afërt dhe koleg i dashur për ata që punuan me të, duke shfaqur gjithnjë mirësinë dhe humorin që e karakterizonte edhe jashtë kamerave. Pasi dha një kontribut të jashtëzakonshëm në botën e artit dhe kulturës, Harry Morgan u nda nga jeta më 7 dhjetor të vitit 2011, në moshën 96 vjeçare. Ai la pas një trashëgimi të pasur me role që frymëzuan dhe argëtuan breza të tërë. Tani do të vijojmë me rubrikën Kuriozitete, ku sot do të flasim se përse kur ne kujtojmë një ngjarje nga e kaluara, truri ynë nuk po riprodhon saktësisht atë që ndodh. Në fakt, kujtimet funksionojnë më shumë si një puzzle që truri e rindërton çdo herë nga copëzat e informacionit që ruan. Kjo do të thotë se çdo herë që rikujtojmë diçka, kujtimi ynë ndryshon paksa dhe me kalimin e kohës ai mund të bëhet krejt ndryshe nga ngjarja origjinale. Ky fenomen quhet kujtesa e rindërtuar dhe është arsyeja pse dëshmitarët okularë shpesh japin versione kontradiktore të së njëjtës ngjarje. Truri ynë nuk është një aparat fotografik i saktë, por një krijues historish që shton detaje të reja apo harron ato që nuk përputhen me pritshmëritë tona. Në thelb, kujtimet tona nuk janë thjesht arkiva, por krijime të vazhdueshme të mendjes sonë. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin shqiptar. Territori shqiptar për datën 7 dhjetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave ajrore të qëndrueshme që do të sjellin mot kryesisht të vranët në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të paraqitet me vranësira të dendura në veri dhe qendër ndërsa pasditja pritet të sjellë kthjellime të pakta në zonat jugore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 16 gradë Celsius në zonat e ulëta dhe bregdetare. Gjatë ditës priten rreth 1 deri në 2 orë diell kryesisht në jug dhe juglindje. Era do të fryjë nga drejtimi jugperëndim me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë ndërsa përgjatë bregdetit deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën më 7 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Tiranë më 7 dhjetor do të jetë në orën 6:46 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:18 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 10 deri në 15 gradë Celsius. Kukës, 4 deri në 9 gradë Celsius. Peshkopi, 5 deri në 9 gradë Celsius. Tiranë, 12 deri në 15 gradë Celsius. Durrës, 11 deri në 16 gradë Celsius. Kavajë, 9 deri në 15 gradë Celsius. Elbasan, 11 deri në 14 gradë Celsius. Berat, 10 deri në 15 gradë Celsius. Korçë, 4 deri në 8 gradë Celsius. Vlorë, 12 deri në 15 gradë Celsius. Gjirokastër, 8 deri në 13 gradë Celsius. Sarandë, 11 deri në 16 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit për territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për datën 7 dhjetor 2025 do të jetë në ndikimin e masave të ftohta dhe të lagështa duke sjellë mot me vranësira të dendura dhe reshje të izoluara shiu në disa zona. Paraditja pritet të jetë me vranësira të shpeshta në gjithë territorin ndërsa pasditja do të sjellë reshje të dobëta shiu në zonat perëndimore. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në një gradë Celsius ndërsa ajo maksimale të arrijë deri në 8 gradë Celsius. Era do të fryjë nga drejtimi veriperëndim me shpejtësi 2 deri në 4 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën më 7 dhjetor 2025 pritet të jetë i ulët rreth 1. Sipas burimeve astronomike lindja e diellit në Prishtinë më 7 dhjetor do të jetë në orën 6:45 minuta ndërsa perëndimi në orën 16:09 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 3 deri në 8 gradë Celsius. Podujevë, 2 deri në 6 gradë Celsius. Skënderaj, 2 deri në 7 gradë Celsius. Pejë, 4 deri në 6 gradë Celsius. Prishtinë, 2 deri në 7 gradë Celsius. Gjakovë, 4 deri në 7 gradë Celsius. Malishevë, 3 deri në 7 gradë Celsius. Gjilan, 2 deri në 7 gradë Celsius. Ferizaj, 3 deri në 7 gradë Celsius. Kaçanik, 1 deri në 7 gradë Celsius. Suharekë, 3 deri në 8 gradë Celsius. Prizren, 3 deri në 6 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kemi arritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Bashkë do të rishihemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Deri atëherë mirupafshim.